Mirë, avokat Adriatic Lapaj na bashkohet tani në studio për të folur pak për qytetin e Sarandës. Jo vetëm, na pyesim edhe pak për zhvillimin politik të kohës fundit, sepse ai ka qenë një zë në opinionin publik për gjithë të kohë, por Adriatic, herën e fundit që kemi qenë duke folur në studio për nismën dhuroi një lule për Sarandën, ishit ju, çunat që përveç luleve, bugenvileve që mbilleshin, nxorët edhe gomat nga gjiri atje dhe ishte një projekt që shprehte dashuri edhe sakrificë edhe dhënje të kohës e të mundit për qytetin e dashur. Saranda tani pret njerëz në këtë stin të turizmit dhe ne duam të pyesim se si është atje. Po, si mund të jetë një qytet turistik? Si vjet, nuk e ka shkëlqimin që sigurisht do duhet të kishte, sepse pandemia ka bërë pjesën e vetë, po gjithsesi është më i gjallë se sa qytetet e tjera të vendit. Kështu që ata të cilët janë mërzit me këtë historinë e pandemisë dhe duan të qetësohen pak, ose duan të kalojnë momente më të bukura, duhet të shkojnë. Duhet të shkojnë atje, sepse natyra është ajo që është, pasuria e trashëgimisë kulturore është ajo që gjithë dinë, zona më e pasur praktikisht, jo vetëm në Shqipëri, po edhe më gjërë, në Ballkan, me site arkeologjike që renditen ndër më të rëndësishmit në nivel botëror, siç është Butrinti, me site trashëgimisë kulturore interesante në Sarandën, zonat përreth, për shembull, mua më vjen në mendje tani xhamia e Gjin Aleksit, për shembull, një xhami me emër. Ja, këtë nuk e di, për shembull. Se lë kursin unë e di e ca vende tjera i kam vizituar, atje kam vajt herë pas here, kam një, po themi origjinë dhe unë nga ajo zonë, po na trego pak për të xhamin. Çfarë është ky xhami? Po xhamia e Gjin Aleksit ndodhet në fshatin Rusan të Delvinës, është një lagje praktikisht e qytetit Delvinës. Është një sit i rëndësishëm kulturor, sepse në të njëjtin vend ndodhet dhe një teqe dhe një xhami, edhe xhamia në vetvete mban një emër që është dhe katolik dhe ortodoks. Aha. Kështu që është rekonstruktuar kohët e fundit nga ana e Ministrisë së Kulturës dhe është në gjykimin tim një nga objektet më të bukura të trashëgimisë tonë kulturore që lidhen me fen në Republikë. Qyteti ka transakcione, më fal, atraksione pafund. Është kompleksi Butrintit që siç e thash është trashëgimi i pasuruar e mbrojtur nga UNESCO, një nga më të rëndësishmit në botë sa i takon trashëgimisë kulturore të antikitetit. Janë manastiret e qytetit, manastiri 40 shenjtorve, manastiri i Kakomes, është sinagoga hebreje në qytet, është kala e Borshit, sepse ne konsiderojmë Sarandë, dhe pse administrativisht e merri Mara tashmë, po pra janë, është manastiri i Finiqit, që është rreth 1600 vjeçar, pra është një zonë të mersi shumë e pasur me trashëgimi kulturore. Pra njerëzit kanë çfarë bëjnë aty përveç se plazhit. Qartë. Edhe akoma çdo të thoshë, akoma s'ke përmendur plazhin. Po, pa përmendur. Ajo merret te Mirqën, edhe shikoj mira si vjet në qytet, me sa un kam kontakte me bashkëqytetar të mit përmes komunikimeve të vazhdueshme, është se duke qenë se nuk ka atë fluks që ka pas vitet e tjera, ata që po shkojnë po e shijojnë vërtet. Po e shijojnë sepse çmimet janë relativisht shumë më të ulta, ushqimet janë shumë më të lira dhe sigurisht nuk ka atë fluks dhe dyndje trafiku që ka pas vitet e tjera. Kështu që realisht ata që po shkojnë këtë vit në këtë zonë, po e shijojnë. Ndaj që dëgjuesit tuaj unë i sugjeroj të shkojnë edhe për të heqë këtë stresin e kësaj që po ndodh. Po, patjetër. Ja, po shikojmë Sarandën, mjafton thjesht një vështrim që shpejt hedhësh edhe është një ftesë që të tundon. Po jo vetëm në Sarandë, kjo është një ftesë që unë e bëj për gjithë zonën. Mund të shkojmë në Mar, mund të shkojmë në Gjirokastër, mund të shkojmë në Ksamil, në Konispol. Se ne kemi problem e konsiderojmë turizmin detar vetëm atë i cili shtrihet buzë detit. Ndërkohë s'është e tillë se Konispoli është 15 minuta nga deti, Delvina është 12 minuta nga deti. Pra janë edhe këto zona të cilat mund të ceken. Për shembull, për ata njerëz të cilët punojnë në administratë ose në punë të thjeshta dhe nuk kanë të ardhurat të mjaftueshme, mund mos të rrinë në hotel buzë detit që mund të kushtojë një çmim që nuk e përballojnë dot, po mund të shkojnë dhe të rrinë në një zonë pak më të largët që është 10-12 minuta me makinë edhe shkojnë për plazh në mëngjes në zonat bregdetare duke realizuar pushime me kosto më të vogla. Pra, le të themi duhet diversifikuar mënyra se si qytetarët i shpenzojnë të ardhurat e tyre. Saranda në fakt ka qenë gjithmonë një dëshirë e gjithëve, sa herë që mendojmë për të pushuar në jug atje është synimi pothuajse pjesës së madhe prej nesh, po a ka diçka që si thua turistët e zakonshëm si puna jo ndoshta
nuk arrin ta kuptojnë apo e anashkalojnë apo nuk e kanë vlerësuar sa ç'duhet nga qyteti i Sarandës, për te i plazhit, për te i atyre vendeve që janë historikisht të frekuentuara. Ata që njihen vendasit e din, po që turistët nuk e din. Po. Po. Sigurisht në çdo zonë ka resurse të cilat qoftë në resurse fizike që mund të vizitohen, por qoftë në resurse kulinare, pra të ushqimit që mund të shijohen. Kështu që ras pas rasti është ajo, duke gjithë ata që shkojnë duhet me pyet banorët e zonës, ka pafund, ka pafund. Për shembull, Adriatik, nëse do të pyesi aty, ti vetë, nëse do të shkoje të pushoje në Sarandë, pra të bëje plazh për disa ditë, po themi kështu. Ku do të shkoje? Cili është ai vendi? Cili është kështu për gjithë konkretisht? Cili është ai vendi i ty fshet ajo situash pika strategjike? Në asnjë rast pa vizituar plazhin e Krorzës, që për mua është plazhi më i bukur që më kanë zënë syt ndonjëherë dhe nuk është se s'kam parë shumë plazhe, kam parë goxha. Plazhi Krorzës shkohet vetëm me përmes rrugës detare dhe ka njerëz që ofrojnë atë shërbim taksi detare ose me anije për të shkuar. Edhe çdo turist që shkon duhet patjetër ta vizitoj, sepse është një nga ato pasuri që janë pasuri më të madhe se sa Shqipëria. Pra janë pasuri që mund nuk i gjen kollaj edhe në vende shumë të mëdha se ne dhe me bregdet shumë të madh se Shqipëria. Janë disa plazhe në fakt unë do të veçoj edhe Kulbardat, pasqyrat, Eksamila tjetër, ato plazhe shumë të bukura dhe Midhja. Po edhe të aksesueshme me po, janë të aksesueshme me makinë, po do të përmend edhe Midhja për shkakun që në Sarandë shijon më shumë se sa çdo vend tjetër, se është e freskët atje nga liçeni i Butrintit. Dhe ushqimi duhet të them që është gjithashtu pjesë e pushimeve, njerëzit duhet të pamë. Ne titullojmë mbretëresha. E mbretëresha. Si tek filmin. Po mirë. Saranda e mrekullueshme, mua më vjen mirë që ti kjo është Krorza që ju po jeni në insert. Po, ja pra kupoj shikoj. Pikërisht. Duket ë, mjafton të shikosh ngjyrën e detit dhe kupton edhe rërën apo po edhe është ekskluzive, është vetëm për ata të guximshmit dhe të papërtuarit që do të shkojnë deri atje për ta shijuar. Po më vjen mirë, jo, Adriatiku ishte shumë i gatshëm kur i thash që duam të vish për Sarandën, ti nuk je një agent turistik, por kur je që e do një vend, siç e kemi parë se e do, është mirë që del dhe flet për të. E mira është ta stimulojmë sa mundemi, sepse ajo që dua të them pa dashë zgjatem është unë e njoh zonën dhe konstatoj që të paktën brezi miqve, shokëve të mi me të cilët unë jam rritur që po bëjnë investime të guximshme në fushën e turizmit. Po investojnë miliona euro me kredira, me bashkëpunime, me operatorë të fuqishëm cilët po investojnë në atë qytet që mund t'jenë Polak ose Ukrajinas, pra se ka dhe investime të huaja në këtë pikë për ndërtim njësisht turistike. Po investojnë shumë në cilësi dhe në shërbim, realisht po investojnë në mënyrë të guximshme. Dhe unë dua që t'i stimuloj dhe ti më shtes me kaq sa mundem ndaj erdha, domethënë. Kjo është ideja. Domethënë qytetarët duhet të shkojnë sepse nëse ne kërkojmë që ta arrisim atë sektor dhe në Shqipëri, realisht aty po bëjnë investime të mëdha, të cilat duhen mbështetur. Shumë drejtë. Mund të kthejmë faqe? Po, atë doja të thoja, po s'po dija si ta, sepse po flasim për Sarandën, flasim për pushime, gjëra të bukura, por kam përshtypjen që ky nuk ka qenë ose kjo mund të jetë gjëja më e bukur që Adriatiku për cilin mund të flasë, sepse kemi parë shumë të angazhuar gjatë këtyre muajve në lidhje dhe natyrisht me zhvillimet politike në vend. Adriatik, kemi folur shumë për ato ndryshim sistemi, listat hapura 100% pjesërisht, por duhet të thënë që ju dhe kur them ju kanë parasysh kolegët tuaj bashkë natyrisht me opozitën parlamentare, por keni qenë të parët që e keni si thua e keni, nuk po them fjalën s'dua tupja do të thoshe jo fjalë artikuloj, po nuk e di si mund të jetë shprehu, pra publikisht në lidhje me to. Tani më kemi duket që po konkretizohet gjithçka, nëse deri dje ishte thjesht një dukesh e gati një utopi, por me sa duket po bëhet konkrete. Je i kënaqur vetë paktën janë hapa të vegjël, do e kemi thënë shpeshherë, por që gjithsesi duket që diçka po ndryshon apo jo? Po kjo sigurisht që të jep besim që për të ardhmen, të jep besim për të kuptuar që edhe pak njerëz kur janë vendosur, mund të imponohen për të bërë ndryshime cilësore. Ajo që po ndodh në Shqipëri është që ndoshta për herë të parë nga sa unë kujtoj, po hapet një debat për monopolin politik për te i partive politike. Pra një debat i cili gjeneroj, le të themi, nga shoqëria civile. Në këtë pikë sigurisht që jam i kënaqur, por kjo është vetëm fillimi. Do me dhe nëse ne presim që
edhe hapja listave mund të bëjmë agjira, nuk ndodhë këshu. Mm-hmm. Ajo do shëqiruar me një tërsi ndryshime shtjera që duhet jenë paket, që ka të bëjmë me një ligjë që garanton primare në partitë politike, pra për të garantuar se zgjedhja e përfaqësuesve ndodhë realisht nga qytetarët, me një ligjë për kontrollin e financave të partive politike, i cili është por duhet përmirësuar, me ndryshimin e kodit zgjedhor sa i takon menaxhimit sistemit votimit dhe un jam për depolitizimin e administratës zgjedhore, por nuk nënkuptoj që me depolitizim të kapet nga administrata shtetërore, pra nga siç donte kryeministri. Me fije të padukshme po themi. Po, por nënkuptoj që duhet të depolitizohet duke i kaluar sektorëve të cilët janë pavarur nga shteti, që janë dhoma e notëris, dhoma e avokatis, gjyqtar, prokuror, pra siç e kanë dhe vendet të tjera. Kështu që e shoh pozitivisht këtë zhvillim. Besoj që do sjellë ndryshime cilësore në Shqipëri sa i takon nivelit të përfaqësimit. Në gjykimin tim nuk do ndodhë që 140 deputetë të arshëm do jenë yje, por do ndodhë që ne do kemi 10, 15, ndoshta 20 deputetë që do kemi kënaqësi të dëgjojmë dhe do ndjejmë kënaqësi që i kemi votuar dhe sigurisht do ndjejmë frutet e tyre tek bëjnë iniciativa ligjore për të përmirësuar jetën në këtë vend. Sepse nëse të kuptoj qartë dhe mendoj se të kuptova qartë, është ky është një hap pozitiv, do të hapen listat, do të ketë më shumë garë brenda partive, do të ketë më shumë, po themi, edhe dëshirë për pjesëmarrje, për kontribut, sepse ti vlerësohesh direkt. Absolutisht. Nëse je për të vlerësuar, nëse jo, pastaj po themi të skarcon vetë politika, por në anën tjetër ngulmon te kjo, pra, duhet që të garantohen me ligj edhe po themi primaret në parti. Primaret, pra zgjedhjet brenda partive politike. Është një çështje që ngrihet shpesh që thonë që po prap kryetari do të zgjedh. Jo, pikërisht. Nëse ne garantojmë primaret në parti, pra zgjedhjet në parti. Pra ky do ishte hapi i radhës. Pra, kjo duhet jetë hapi i radhës dhe stacioni i radhës që ta plotësoj gjithë pazullin. Shiko çfarë ndodh në Amerikë. Demokratët kishin 21 kandidat në fillim, që ishin vetë shpau dhe vetë kandiduar. Përfunduan në një kandidat sepse primaret e partisë seleksionojnë dhe zgjedhin atë që partia në atë moment mendon që është më i miri. Pra ne duhet të demokratizojmë partitë tona sepse këtu janë parë si pronë e antarësisë ose atyre që e drejtojnë. Jo, partia është pronë publike. Këtu doja të dilja tek fjala partia është pronë publike, është një pasuri. Absolutisht, publike, është pasuri, është asë publik. Një organizim, po që deri tani për mua dhe për ty, asnjëra nga partit nuk ka përbër pasuri, edhe për miliona qytetarë të tjerë. Po, sepse mënyra si janë organizuar është e atij që konsiderojnë pronë dhe tagër vetëm i atyre të cilët janë antarë. Dhe ndoshta jo vetëm antarë, po që kanë fuqi drejtuese. Dhe janë kthyer në varfëri publike për shkak të kësaj, se deri tani kanë uzurpuar. Po, po, kjo që është. Që nuk bën demokratizuar partitë. Dakor, mirë, ndërkohë ti besoj. Do ta kemi parasysh këtë gjë. Ti nga Saranda do të ndjekësh këto zhvillimet e fundit apo do të jesh? Jo, un kam gjyqje dhe nesër, sepse ne mbyllim edhe fillojmë në shtator, po besoj të jem kryesisht në Tiranë, sepse jeta ime është këtu, aty shkoj 2 ditë, 3 ditë, bëjë këto aksionet e luleve të gomave, po jeta ime profesionale dhe shoqërore është Tiranë. E, kuptoj, jo, thashë më zdo do të meri dhe ti pushimet si gjithë ne, po me sa duket je në krye të detyrë. Sa gjithë se do jem unë në Saranë, dhe atë të kreqë. Do të presim njërës të mirë. Shkëqishë, do kujdesemi. Avokat Adriatik Lava, e zënë zotrinë, kënajsi që kishim në studio sot për folur për Sarandën, e pak edhe për këto listat hapura në fund, dhe se si shikon ai ato me angazhimin e vetë qytetarë.